që shumë lënë kemi lënë që herat, ja ti bëj një zile, vetëm një sekundë. Mos u mërzit durata, mos u mërzit zemra. Ja ti bëj një zile një tës, nga celularë im, se si hapë të tjerë të ja. Ta provojmë. Nida, hëmi zemra, jemi live, jemi, ne jemi live duke të pritur ty këtu. Okej, live jam dhe unë. Jo e marrë vesh, ti po e ndjek programin zemër? Qfar? Ti po e duke ndjek programin? Amo seriozisht, ne po presim këtu, domethënë, po të flas nga mikrofoni live tani. Jemi afër shtëpisë tënde dhe po. Mora, hajde sot e kishim intervistën? Po 25 data sot. E të mbeshme. Pse? Ua, po nuk jam gati, un po pi kafen. Amo seriozisht e ke? Seriozisht e kam fare. Po ne po presim, ne kishim lëmë zyshën, një zysha erdhi në rregull, e ne do është fajon që s'morëm prapë, se ne lam që në verë në fakt. O, bo, bo. Onida, po mirë, bëjmë ndryshe. Ne jemi afër shtëpisë tënde, na dinë balkoni jarë, apo në dritare, ku je? Ku je? Unë jam duke dalë në balkon. Ja, bëja me dorë gjagjit, lartë, dronit. Je i madhë. Po mirë, bëjmë dosë këtu. Po e bëjmë, nuk është problemi, jo. Ne kishim lënë që do flisim për të rejat e tua, e për të gjërat, ato mua betet që folim që gjatë neve, dëgëdëk. A? Po ne mund t'i themi të gjitha. Mund t'i themi të gjitha. E marrvesh. Enida, po mirë, atëre se këto mua betet zë bëjmë shumë, bëjmë të ullur. Me këja ty? Vetëm. Atëherë i bie që për të reja do na lësh një ditë tjetër zemër. A? Do na lësh një ditë tjetër. Kusur jot, se vetë ke fajin që s'kujtohesh. Dakord. Mirë. Edhe diçka. Nga tregojnë çik për verën, nga ombyte. Të kanë parë njerëz me maj motorit thon. Është e vërtet. Po çnik, çfarë është ky hobi rimi ne ta? Shqiprin. Aha. E çfarë është ky hobi ri? Është hobi vjetër ky. Është hobi vjetër. Motor, kam. Po, s'kisha parë me maj motorit. Jam rritur me motor. Ai ngjaj bukur në të. A vërtet? Po. Mrekulli. Mirë, Enida, ne të pritëm, ti s'na erdhe, kur do e lëm? Të llafosemi gjatë. Ne të na tregosh të gjitha të tëra. Më ka dalë fare nga mendja dhe sot ndjem e përduar fare. Aha. Jam thohet nga mëngjesi. Edhe kam një kamerë këtu përballë. Është droni shkret edhe po droni ziu. Dron mavria. Aha. Kur do të vi un jam e gatshme tani tregulloj gabimin. Atëre. Kështu që kur do që të më thuash un. Kur ditën që nuk ke aktivitet të nesërmën. Kujto pak. Po më ditjavë? Se fundjavës bëhet gjë, ëh? Fundjavë. Aha. Për shumë të premten, në mëngjes? Po mirë, krye, shkruaj një qëna, të premten, të kapet, Enida, me gjithdo kusht. Të pasaj kam koncertën të reja. Pa, njerëzit janë më shumë të interesuar për të reja të tua, që kanë qërshkulluar gjatë verës, se sa për beratin, me thonë drejten. A, është të dhe. Premten, do të jasën sot, apo të përgatitën pakon, atë masa për të premten. Merë masa, rëmullakosi fjalit si gjithdi ti, do me thënë, që edhe i thua dhe si thua gjërat, edhe, shimimin të premten. Zemra, shumë falem deri, bëtra. Falem deri, të emision të mbarë. Shumë të fada, kujtë të duash. Ajde, një të mira, zemra. Thank you. Mirë nita, qëna bërë, mirë shumë.